Mirë mëngjesi, o zot, tani do të kemi një histori dashurie shumë të bukur. Unë des për histori dashurie. Por do të kemi një lidhje, nuk të kemi në studio, fatkesisht. Ata realisht do të vinë në studio, por për shkak se koha shumë e keqe, ka ngrica, temperaturat janë shumë të ulta, nga Kosova, nga Prishtina. Nga Prishtina, në fakt, është rruga e kombit, është problem. Gjetë, goca që ka me bukë se qonë, duhet a pranojnë. Kaltrina Pacolli dhe Emir Ajdari, mirë mëgjesi. Mirë mëgjesi. Ne themi gjithmonë që goca, ne kemi yllë. Po, jemi me goca, nuk kemi që të bëndë. Sa janë temperaturat andej? Sa minus kanë në shkuar? 7, 8. E më mirës që ka diferitë me madhe. 6 në Tiranë. Se kemi ndarë akoma, 6 apo 7. Nese, po jemi në këto ujra. Kaltrina, Emir, unë në prezentova dhe ishë në fillim, një histori shumë të lezeqme, shumë të këndshme dashuriet ju të dyve, të njojes si fillim. Do duja ishë zgjithë e një vetë kush mund të tregoj. Si jeni njohur ju të dy dhe kush pikasi kë? Pikasi, më të themjo. Okej. Kush e vuri re, kë. Kë, okej. Okej, mëse edhe Kaltrina si shkon pak ma shumë për shtati që i thëm na, unë me vazhdu Kaltrina me e kaldu. E, kuptova, dhe me thënë, ti pikasi atë, po do të ashesër si kur ajo të pikasi ty. E, kuptova, me dhe këta, jemi në regu. Po, Kaltrina, na e trego, sepse ke edhe shpirt letrarë, dhe ma, ka drejt e mirë, idhëm. Atër njemi takur në një vend të punës, ku Emiri ka pas të përgoj punë ma shumë vjeqare aty, dhe në ditën e partë punës njemi takur si një dashuri shumë qikim të parë, ku asjane se kemi pësu ma heret, ku aty në dodhe dhe u përkasëm dytë me njani tjetërin për një herë. Ishte një shkëndi që lindi aty për aty. Një dëshuri me shikim të parë. Dhe më sa po e pe. Sa po e pe, Emirin, dhe ky është buri i jetës time, dhe më sa e pe. A më sa e po është. Sa e pe. Po, Emiri, momentin që e pa, qa me ndojë? Shë me thënë tash, është pak më ndryshë, se nuk mundesh me e vizatu, nuk mundesh me e vizatu që është letë. Ti fletë në gjuhën e vizatimit, por ne zakonisht, ne në Tiranë, nuk e diju në Prishtinë së që bërë, por ne në Tiranë e kemi qësh kjo copi ulli që hyri brënda, e kemi këshu. Unë kërë kam hy, se unë kam hy, kjo është dhe ulli. Po pra, atër e qësh kjo copi ulli që unë gjeta. Tash, aty, dhe më thënë, unë hinë në vend punës dhe u flitë ke pak marët që ka marrë një punëtore e rejve. Ishke pak e përgatit në është dërdia jam për një hyrë të rejtë. Në redaksi, pas ka pas tash e theme, për një qik të rejtë. Do vi një vajzë e rejtë, anë i duhet parë kjo vajzë e rejtë si është, si do vi, edhe impakti parë, si duket pritëshmërit, po pra, pritëshmërit i kështë më të lartë e miri që po priste një vajzë të rejtë. Nërsa Kaltrina totalisht e pa përgatitur, shikon një djallë që bën klikun e parë dhe bjen dashurit. Po pra, po pra. Dhe pastaj, Kaltrin t'i shkrua një libur për e mirin, pa e ditur a i? Po, e mire ka ditë që unë shkry poezi edhe gjithmon ka qenë në kërkem që e, Kaltrina, ke shkru diqka tre sotës e diqka dhe dikur fillova të shkru nga një poezi që ta provoj pak, apo edin që jam duke i kushtu këti poezi, jam a nuk e dike. Aj, nuk e dinte dhe nuk e kuptonte, se duke në qenë vargje hermetike, se s'ka mundësi. Po, ndoshta nga njëherë atë shumë i shkoja për 7 situatës që ishim duke e kalu bashkë, sa që i kishtë edhe këtë dyshimet e veta, mirë po, kur taman u bën atë shumë poezi dhe u formu një liber, ishte një bepasi për to, kur i thashe këtë liber të dedikohet ty pikrisht. Wow! Moj Kaltrina, qa ka të veçan këtë djallë që ti ke shkruar 3 libra për këtë? Sa? Si ka mundësi? Janë vetëm 3 libra të parë. Po, për parë. Një është shumë. Si të kam arrosur këtë djallë që ti kushtosh 3 libra?
Faktisht, Emiri është një fjalë pak, po ato fjalë që i thotë më njëherë e zonë vendin e tyre në zemër, dhe karakteri i tij, një njeri i butë, një njeri shumë i mirë, nuk kam pas qef me hup një jetën temë, dhe kam pas qef me majt një jetën temë një njëri si Emiri, dhe është pikrisht të man një person i andrave, çdo femre që donë me pas për kra një person si kërë. Në radhë parë, njerë, kur të nxjerrësh në rrugë, duhet të mbyllësh sytë me atë që e përdorim për kur flëm gjumë, me mbulesën. Në radhë dytë, me hudra, gjithkohës, se mos ta marrin sysh. Po e shohin gocat e tjera, ja mund dalin... Po e ka sy vetëm për kaltrinë. Mund dalin një qik tjetër dhe i bëm 5 libra, kuptonë me jo, dhe pas da që anë a gjeti. Po nuk ka njërez ashtë romantik sa kaltrinë. A, nuk ka, nuk ka. Sa më bënë kaltrinë, po... Por Kaltrina e ka muzë frymëzimi për të shkruajtur. Po pra. Po, Emirin. Dhe kështu more shkas që të pak në librin e parë Emirin nuk ishte në djeni që po shkruaj për të, por me librin e dytë çfarë ndodhi? Libri i dytë faktikisht është një storje jete ku shumë ma shumë ka elemente dhe detaje për jetës temë. Po normalisht që bashkë në atë kohë ku kam fillu me shkru romanin, shkëndijat e dashurisi undezën shumë shumë mes neve dhe pa dyshim që një roman ka nevoj për nuancën e dashurisë dhe aty ishte edhe lidhja jonë. Një histori shumë e bukur dashurie që mum ka ndimu shumë në shkrimin e një romani ka që të më thanë si që është kërë. Nëse ju nuk e keni lexuar akoma, keni humbur shumë. Si titullohen romanet? Vërtet. Sepse romani titullohet Aura. Sepse ka premtuar se do na sjellë libra, po ti ishte në studio do na jepte që kështu skemi se si, ta presim ose ti të vish në Tiranë që ne ti marri. Kjo është tani tapesh një parantezë, sepse është shumë e çuditshme që ajo që ka botohet në Prishtinë vjen me vëzhgjisin në Tiranë dhe ana sjelltas. Domethënë kjo është një ngamarit e dy qeverive. Sepse librat kanë dogane, është një idiotësi, të botosh në Tiranë, mos njësh në Prishtinë, të botosh në Prishtinë, mos njësh në Tiranë. Që kështu e kemi më mirë që ti kemi këtu ose të shkojmë në Kosovë? Më letë e kemi të shkojmë në Italisë, sa të vimë këtu, me së njëri tjetëri. Dhe këtu ka drejtë, ka drejtë Kaltrina dhe në i farë mënyrë ndjesh edhe i paditur, se... Duhet a këshim ledzu librin? Duhet a këshim ledzuar. A që përtemi që është një librë dashurie. Po, por ne kur t'i ledzëm, dhe t'i ledzëm të tre. Po, po, pa tjetër. Po, Emir? Bënë një batut në shta krejt, jo, po vetëm disa fragmente. Jo, unë i kam ledzuar disa fragmente, sepse mi gacuar ka e trinë e këshu në atë dedikimi, le të themi, të librit që ka nisur, a i libri u bëshmi famshën për të nisur në Shqipëri, për është ajo procedura që vëndon. Marri idu. Por, libri dytë shënjoj zyrtarizimin e lidhjes e dashuris tuaj. Me librin e tretë, ku elementet e vizatimit ose të dizajnjove ishe Emiri për zgjithte. Si e bërë ti pjesë Emirin të librit tënë të tretë? Është shumë i veçanë, sepse ka duhet ta gërvishtësh, kam përshtypjen nga Kaltrina për jo, që të dali piktura. O, është një teknikë, pa dëgjuar dhe imë sot? Të dalë mesajë, përfëndisht. Dalë mesajë, po. Si gërvishtësh? Atere, si edhe dini, karjera jeme dhe Emirit përshtatet mjaft mirë kompletojmë njën e tjetërin me karjera që kemi, si do mos në profesionin të emë Emirit është një bonus për mu. Mirë po, projekti unë ku po më arshme, që ishte libri tretë. Po, e dalojmë. Unë. Kjo poezi ka egzistu edhe para lidhjes tonë, mirë po gjithmonë duke bisedu bashkës qka mujmë me bo diqka të bukur bashkë, arritëm në idejnë si me esjel unë ku fomën e është me njetë, që njerëzit me dashuru ju vetëm për mes vargjëve që ka, me vlerësu ju vetëm për mes vargjëve që ka, po edhe ilustrimet krasaj ti sjeli një nuans shumë matë vlefshme se që vetë poezia e ka, edhe pasaj e mirë e bani punën e vetë që me të vërtet e shkëlqyshme,
çdo varg e ka ilustrimin e tij i cili ngjitet shumë afër me fjalët që unë kam thënë. Është një libër ku e ka futur Kaltrina Emiri, në fakt, por nuk ka të bëjë në një farë mënyre ndërlidhje që ka bërë Kaltrina me Emirin për të sjellë librin Unë kufoma e së ardhmes, por që ka të bëjë me dhunën ndaj vajzave, ndaj grave. Por dashuria që ka vazhduar që ka pasur për Emirin, ka dashur që edhe një libër tjetër të tretë ta kenë kujtim të një bashkëpunimi të tyre. Mirë, është mesazh shumë i bukur që është më lehtë me dash tjetrin se sa me e mytën dru. Domethënë është dhe me gjithë është problem shumë i madh në Dardaninë, Shqipni, gjithandaj është problem kjo punë, sidomos këta burrat që janë cuba vetëm me gratë, domethënë. Tani Ermiri, a shkruan poezi? I ke kushtuar ndonjë poezi të paktën Kaltrinës apo Vizatim? Sa romantik është Ermiri? Vizatim, për Vizatim po, do më thënë fillim, njerë e kom bo një loj skicet vogël që nashto edhe që ajo ukon që ja kom marë zemë në paka shumë i ka përshy, kjo është në këtë Vizatim të u shfaqi parë, i këtë e kom bo gjatë karantinës për dy vjetë, një vjetë. E kjo është tjetër që është në brenda librit, ajo me punë. Tani, sa ndikoj kjo vizatimi që të dedikoj ty Ermiri, Kaltrina? Ishte kjo një shtys që ti thoje pa, po ti e kështë ndarë mëndjen që në momenti që e pe? Unë vetë se kështë ndarë mëndjen, po më dushke një përgjigje edhe nga Emiri, kështu që kur e pash atë skicën, të themi skicë, e dhja që ka diçka më shumë në ndjenjat e ti se sidomos piktorët, artistët nuk dedikojnë diçka, nuk bëjnë diçka për një person tjetër pa pas një ndjenjë në vete për ta. Tani, me që jemi këtu, a mund bëjmë një provë që është e thjeshtë? Tani, Emiri i biti jetë vetëm dëgjuse, nuk bëndo të skicë të drejt për drejt televizion, por disa vargje ne mund t'i themi, apo jo? Dhe bërë një provë tjetër, që vargjet janë shkruara prej teje, Kaltrin, por ti lexoj e Miri, ti a zgjedh, a i lexon. Dhe me këtë ras, pastaj ti i thua i lexove keq, kështu grindeni dhe... Del frymëzimi për librin e 4. Për ndryshe, e Miri... Gjdo poezi që unë e shkruj, nëse e lexoj, unë nuk më t'inglon kur, mirë po të lexon e Miri, në grupën si kur, është një poezi që e ka marrë për diku tjetër dhe është duke ma dediku mu, është lexuar shumë e mirë dhe shumë shpesh ndodhë që unë rri krahti dhe ky lexon poezi të ndryshme për mu, kështu që kjo provë, e pas keni kalu dhe këtë provë, dhe me nuk ju kapim pa përgatitur. Me gjithë dëshirën e madhe që kemi për të turbuluar ujrat. Për e gjithë një poezi. E mirë, fjalla është për ty. Po. Poezia titullohet Shkota gjesh veten. Aty ku toka dhe qeli puthen bashk, ti shko gjej pache dhe qëci. Sikur kur nuk u pan, sikur kur nuk patë mënci. Atje ku qjelin ndez dritat, ndez yjet për ta shmangur erësirën e shëmtuar. Ti shkojgjej ëndrat si kur i ke humbur, pas ta i shtrëngoj me duar. Dhe kur mjegla fshet dalgët e detit, për ti dhe natës madhështin, ti shkojgjej rrugën e humbur, aty ku ndijesh se ke shtëpin. E zgjuar rej, por mbylli syt në agim, për të ndjerë që ka zduhet parë, e për të ndjerë ndjenja që pas mbeten, hapi sytë vetëm atëherë, kur ta kesh gjetur vetë vetë. Sa e bukur. Vargje shumë të ndjera. Po poezi e mrekullueshme, poezi fantastike. E mirë, ti kur do të hedhim këtë në YouTube, do shosh, në momentin që këtë bise do të hedhim YouTube, ti do shosh vetëm se si të shihte Kaltrina. Unë nuk kam pa gru me pa burin në këtë lojë mënyre, me thënë drejta, në? Kam i lojë nëzitimi që kojtë e gru e ime, dhe. Në vjen mirë që jemi një pikë
Nu është afrymëzimi. E përndryshe Galtrina është se nuk e lëvdoi unë edhe më shumë ndoshta ajo kritika ndajër. Mhm. Po është ç'e thojmë na në Kosovë për një mesh shumë e fortë për këtë drejtim. Edhe poezit rreshtat e saj janë shumë kreative, sidomos ndrimin e prishmërisë që jetu e lexu në fund, do më thënë të ndryshon, e ka fuqin me ndryshu komplet vetëm me një resht të fundit poezisë. Po imaginoj dasmën tuaj tani atë pjesën e premtimeve, nuk do jetë me premtimet standarde e klishe, po do jetë me poezi. Imaginoj sa bukur do dalë. Do jetë fantastike. Ja u dhash një ide se si ta bëni. Gjë është fantastike në këtë lloj çifti, domethënë. Po. Ka drejtë mirë, ëh, analiza letrare e mirë ishte shumë saktë, ëh. Ishte e jashtëzakonshme. Ai tepër që ka është edhe kritiku më i fortë, më i madh i Kaltrinës. Ajo nëse e miri i thot nuk bën do ta heqësh ose ndryshoje këtë me këtë. E bën. Apo jo Kaltrinë. Nuk kem këto probleme të vogla, jo pse me e, kjo pse me maj, pse me që. Po, një dhe në kohë dhe Kaltrinë është kritike ko gjaj ma dhe jam ja për punë të mija që i bëjë si dizajner grafik në për ilustrimet të ndryshme, ose logo, ose gjërat të tjera që lidhe me punën. Këto e kom si, dhe më thënë, është njëri e parë që i tregoj, dhe më thënë, kritikë, si në thojza, më thënë, profesori, që mu i me morë në e provim, ose një jo. A, dhe më thënë, mardhënja është ndërsjedh, dhe më thënë, nuk është vetëm me petale të rëndafili, por është edhe mardhënja ku njerëzit kapen me njëri tjetërin e këshu me radhë për qështjen e punëve të tyre. Ju vazhdoni punoni në të njëtën qëndër, jeni në të njëtët ambjente, apo jo? Jo. Jo, më mirë, se do ishit mërzit me njëri tjetërin. Në faktu ndoja të i rikthesha dhe njëherë historisë në filim të njojës të tyre, kush e shprehu i pari dashurinë dhe si e pritë tjetëri? Se bën që i kësi të vështirë. Kjo është e pytje. Atëhere, poezia parë edhe skica parë ndodhën 2-3 ditë mes njëna tjetërës. Poezin unë isha para që edhash edhe pasaj Emiri mu përgjith. Kështu që... Po pse propozimin në i farë mënyrë ndodhi me poezi? Po. Po. Cile ishte poezia e parë? Kemi në poezin e parë aty? Është në libri nëse një ditë në të mungoj, është titullohet problem, mirë po shumë e gjatë, nëse do një muj me shkëput në një varkë kërisaj. Po, pa tjetër, pa tjetër. Po, si qëhet problem? Problem. Po, pëse problem? Po, se nga njëherë me da është dikë është problem. Si qënë problem? Problem që s'pon propozon, lezojë doktorat. Jo, ndoshta e pasigurit, ndoshta është pasiguria ati momenti. Por më të thejmë, shumë që propozimi parë ka ardhur nga Kaltrina. Po pra, jo, e ka bërë poezin e parë, pastaj përgjigja ka qenë me skicë. Pra, edhe propozimi nuk ka qenë... Klishe. Klishe, dhe më ka qenë jashtë normales. Po, nuk po mundet me u bo puna, po ka qenë problem puna e... Dhe më thënë e ka përshkru Kaltrina paka shumë një lojnë nështë psikologi të amën që si tip problem, si qunë problem, ose lëzënjarë. A, i ke dhenë të kuptoj atë që nuk je, dhe më thënë e morën veshë. Ka që një palet zueshëm kam për shtypjen, se duke ti urt, timid, je problem që je këshu. O Kaltrina, kam të drejtë? Po, po. Këta që merën dhe me artet grafike, këshu në përgjësi, ty mosin, bëjnë këshu si të menduar. Janë shumë të pasyëshme. Kërë një loj aureole, një loj tisi enigmatike, këshu, dhe bëhet pas taj problem. Edhe bëhet poezia problem. Flasin me art dhe jo me fjalë, për ndaj e ka munduar Kaltrinë. Problemi në të stërë që nuk e ka posë të këto, që... I përmendë, për i ka posë zakonisht në punë, unë nuk isha shumë i disiplinun për me shku
tamon kosh, ku isha gjithmonë pak ma vonë, ndo shta dhe kjo... Ose ke punu gjithë natën, dhe je si gjithë raca juaj, dhe me që rinë gjithë natën pa gjumë, dhe pas taj kush i ku kërkon orar mëgjesi, juve ju grijen kacabujt. Edhe shkoni me gjithë shkojnë në punë me filxhan kafe, këta kanë tasa të mëdhej, dhe kje i pijim për të dalë gjumit. Se me filxhan ose me shpatë ndorë. Po, pra po, në vënd qumshit pi në pije energjike, do me mënd. A i gjetëm në i varë nga poezia problem? Po, është të mprit. Jepi. Atëhere, poezia problem është poezia parë që kam kushtu Emirit, edhe fillon me prej momentit që unë e kam pa, deri në momentit ku kam vrejt që kam një ndjenjë për ta. Mirë po, nuk e di sa kemi kohë televizive, në momentin që bëhat mjaft, më bëni një shenjë që... Kjo varet për te, sepse mund tjetë poezia e që bukur sa mund mos bëhet kur mjaft. Po se me nisim njerë dhe pasta e themi jo, okej, faleminderit. Jo, se themi do, pasta e themi. Me gjithë, kjo mund tjetë problem, po ti mund do të kuptosh vetë. Përse së është problem nështë. A, në regu, të tëre. Forca, Kaltrin. Problem. Ti shfaqesh për një derë të mbyllun, e qelë dhe busqesh e zotnon me bindje plot. Ti fol me sy e unë e mësoj atë gju, ti then që ka kam mëshel me dry, hiq pa mundu. Ti vjen e mka për dore, e në kalzon që qeli edhe ditën ka yje, që një, që dy, që tre, më pyt mua po ishe e unë jam habitut pa ty. A është budal kjo që numron yën pikt ditës, a ma budal onë që po rria aty, e s'po i kalzoj që po shumë ma mirë se yët në këtë qilë zbrazt, por prap heshti me një mendim të vrasht. Ti më kalzon që je problem, që fol për ndjenja e busqesh në mes një bisede serios dhe të e këthy në komedi. Unë mundohem me t'ik po vrejt e përfundoj prap të fol me ty, problem i t'i leti. Ti e alkoholit premtës, nisi me t'fol diçka t'u e dit që ka përboj dhe kret më vonë e kuptoj që kret ndryshe përfundoj. Ti je shpërqëndrim total, degenerim i qenjës tem. Diçka që zbon më e dit kërkosh po të gjithkosh e për men. Ti je diçka ndryshe, problem. Mos t'haroj që je një katunar që di fort mirë që ka bonë. Më qonë vendet e njëta ku jam konë, po qashto si kam pa me kërkon. Ti me mu ku ka drit ljub me u boter, ti mu mjek ko të mundu me bosher. Ti e problem, fort problem. Ti më fol për dete në unë i dëgjoj fjallët edhe që dit në që zanë ju të ka atë t'ingull. Ti më fol për dete në dhe unë një kësisht e ndjenë zëtsin e djelit e freskin e ujit edhe prap thamë, ka rshit këtë djallë. A, jam unë ajo që përshas në qdo pjallë. Ti, më bëm për vete, bashkër unë vete në rruj, bashkër unë mundona me unë shelë, kur më ndojmë asë mos me egzistu të dikush. Ti, më bëm për vete deshta asë deshta unë, problem që e di, fort mirë që ka bon. Ti fletë për senet randa të thjeshtu, ti fletë për andra, unë i sho për mes durve tu, anë vendymit cigares, unë i sho për mes syve tu, andra që kisha flet në to e kur nuk isha që. Ti, një i pa një uhun, po maj një uhun i për mu. O e mirë, po Kaltrina pas ka thënë 1001 zezat e kjo poezia. Jo, është poezia sinqert, është poezia sinqert, dhe por me siguri e mirë, pas ka qenë, si që andë edhe qunat, në përgjithsi, pak trazovaq, pak provokus, që aty ka hedhur shikime po tërhequr. Aty që ku vlon dashnia, aty ai ka gërvisht sa ka mund me shkaktu një lloj hilariteti. Pa poezia është zakonisht e bukur. Probleme të tilla paqen njerëzit. Po, po. Dhe vajzat. Por kishte edhe një lloj mërie që ky problemi, domethënë. Po, problem. Do ta kuptosh, domethënë. Po, shpërqendron, çfarë si kishte? Po, po. Mirë që nuk i ka thirrur në një moment o problem, ktheje kokën se jam këtu tek një ambient. E ka kuptuar me 3 ditë vonesë. Nuk janë këtë poezit vetëm fjalë të mira për mua, po edhe nuanca. Jo, jo. Pama të yjet në mes të ditës, si ne dëgjuam. Po, përvlonte edhe dielli dhe edhe uji i detit e kështu me radhë.
kishte Eros, kishte Mëri, kishte, kishte gjithçka, prandaj tani e kuptoj, tani e kuptoj. Ashtu siç është vetë dashuria. Po, pra, po. Ju urojm gjithmirat, ë, jeni shumë të mirë, jeni dhe ju urojm që të vazhdoni sa më gjatë edhe për për letrat shqipe, sepse është kontribut i madh ky. Po, vërtet. Na duhet edhe për letërsinë, nuk na duhet vetëm për ata të dy. Tani ju të dy nuk i përkisni vetëm njëri tjetrit. I përkisni edhe të gjithëve, në një farë mënyrë po bëheni monumente, domethënë, kështu që duhet të keni edhe ne parasysh. Po. Dhe siç ndodh në të gjithë emisionet klishe, kur ka një histori dashurie, në mbyllje të historisë, ne japim një këngë nga Lindi dhe Venera. Venera dhe Lindi, domethënë, nuk kishte domethënë, kaq na çoi fantazia, nuk na shkoi më tepër. Gjë të thjeshtë nga aty Lindi çdo gjë. Po, pra, po. Ju përqafojmë fort dhe do ju lëmë në dorë të Lindit dhe Venerës, se ata i duam fort sepse i kemi shumë të dashur. Me Aidin sa. Mirupafshim, gjithë mirat. Mirupafshim. Mirupafshim. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.